për inceneratorin e Tiranës është hapur një çështje, është hapur një çështje, por deri më sot nuk ka thirrje të paktën në diënin ton. Pavarësisht se në fakt inceneratori i Tiranës është pak më i vështirë se dy inceneratorët e tjerë, për shkak se pse ka funksionuar në kuadrin e offshore-it. Pra ka funksionuar paratë që janë marrë nga qeveria, pra rreth 100 milion euro që janë marrë, janë çuar në offshore dhe atje pastaj janë rikthyer parat në Shqipëri nëpërmjet ndërtimeve të tjera, siç ka ndodhur pra fsheja e gjurmëve. Pavarësisht se fsheja e gjurmëve ndodh për zyrat e tatimeve, por në rast të investigimesh, ku ndërhyn jo vetëm prokuroria shqiptare, po e quajmë, por ku ndërhyn edhe partnerët ndërkombëtar, sigurisht që nuk ka më fsheje gjurmësh. Në rastin më të freskët që ne kemi, që do të jetë në ditët në vijim, është çështja e Maltës. Po pra, do t'ju pyes dhe për çështjen e Maltës, po për inceneratorin e Tiranës, keni denoncime të tjera që nuk i keni bërë? Ne po presim, sepse, thash pra, janë në provë, ne i kemi lënë për të bërë lëvizjen e parë spaku më pas lëvizje tona. Pse them të inceneratorin e Tiranës ka shumë probleme të tjera, të cilat njerëzit nuk janë në dijenit të tyre. Vazhdojmë edhe pse leja e ndërtimit është dhënë në 2019, në 4 vjet, sot akoma nuk është ndërtuar inceneratori, ndërkohë që mjafton të pyesësh gjithë firmat e ndërtimit, do të shikosh që inceneratori i Tiranës ka marrë para pafundësisht, jo vetëm nëpërmjet të depozitimeve të dherave dhe të inerteve nga kompanitë ndërtuese, por edhe nga procesi i ndërtimit, mos e harrojmë. Ajo lagja 5 majit, përveç se është shëmbur shtëpiat atyre qytetarëve atë, do të paguhen edhe para për depozitimet e mbetjeve të inerteve në inceneratorin e Tiranës. Ashtu funksionon ajo? Jo, nuk funksionon ashtu, sepse ajo funksionon në mënyrë të njëanshme dhe përveç asaj funksionon me një marrëveshje korruptive. Megjithatë, është një hap tjetër. Pra po them, kur them grupi strukturuar kriminal, nuk është vetëm thjesht çështja e djegjes plerave. Është çështja e funksionimit të një merimange të uzurpimit dhe të marrjes parave, jo vetëm nga buxheti i shtetit, por dhe nga xhepat e qytetarëve. Dakor, ju keni bërë denoncime për inceneratorë dhe deri tani mund të them që kanë dalë ashtu siç i keni denoncuar ju. Pikët tuat ministrin Koka, ai sot ndodhet në burg. Pikët tuat Alqi Blakon edhe ai po shkon drejt arrestimit. Kush tjetër e ka radhën? Lista është shumë e gjatë. Nuk mendoj që duhet të pyesim kush ka radhën për t'u arrestuar. Mendoj që është momenti që refleksioni i gjithë shoqërisë shqiptare, por jo vetëm i shoqërisë shqiptare, dhe i klasës politike, është që nuk duhet ndjejmë kënaqësi kur arrestohen politikanë. Duhet ndjejmë kënaqësi kur politikanët respektojnë ligjin, respektojnë sistemin, respektojnë vlerat që duhet në jetën politike dhe për t'u shërbyer qytetarëve.